deturia realisht e aktivizon arsyen. Patjetër. Unë kur e di për shkakun që kjo më bën shumë dobi e arsyeton pirjen. Gjithsesi. Momentin kur e di se më bën dëm e arsyeton braktisjen. Prandaj arsyeja është e ndërlidhur me dijen. Edhe në këtë rast me Ramazanin, ë sa so ti për ne i njohim vlerat e këtij Ramazani. Sa ti për ne i njohim për shkakun dobi që i përfiton nga muaj mundësit e mëdha që ofran kjo muaj për të përmirësuar, për të ofruar të kallahu gjellë gjellë alë E shumë të tjera, gjitha këtu dhe të arsjetojnë pasaj mundin që ne duhet të ebëm në këtë muaj. Sama ma, të për gjithë shmirë në këtë njohje. Ne edhim se Ramazan është më i bekuar, është më i mirë, por në mungun detajet dhe zbërthimi i detajzuar i këti përgjësimi, atër kjo do të reflektan pasaj edhe me, me plëkshti dhe me mungjes të ndikimit të motiveve si kurse, si kurse duhet. Për nëjmë përdo me para është dhja, dhja, të njohim për shambull, të njohim fejnë tonë, të njohim arsyet e, e agjerimit, pse i kërkën Allah për Pse duhet praktikë? Pse duhet praktikës, E ka keni qëllim, e ka keni synim. Nuk është e kërkuar vetëm praktikë ushtimit në pjes, por kjo është simbolik dhe kjo është mjet që na shpihet ditën e qëllimit të caktuar. A e njohim ne një këtë njëri? A e njohim ne këtë qëllim?